Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi live me Pagjurm ku këtë mesditë do sillim historinë e një të moshuare, ajo 70 vjeç, quhet Floria Asani dhe është nga Erseka, ku për shkak të një borxhi që ajo ka marrë përpara disa kohëve, jeta e saj është në rrezik. Kjo e moshuar ndodhet me mua në studio dhe unë menjëherë përshëndes. Përshëndetje zonja Floria dhe mirëserdhe. Përshëndetje Odeta, të përshëndes ty, gjithë stafin tënd. Jam në një fshat i Ersekës dhe kemi ardhur këtu. Në Solli Balta këtu. Të Solli Balta në kryeqytet. Se kisha burrën pa qef të rrafës. Por para se të ma tregosh këtë histori, më lejo të jap një intervistë që ti ke realizuar me kolegun tim Fra Artrista, e ndjekim të material për të kuptuar se çfarë ka ndodhur me jetën e kësaj të moshuare dhe rikthehemi sërish në studio. Shtatëdhjetëvjeçarja Floria Asani dhe djali i saj Romeo kërcënohen me jetë. Shkak është bërë një borxh prej 17 milion lekësh që ato u kanë marrë dy prej të afërmve të tyre. Gjithçka nisi 20 vite më parë, kur familja Asani nga qafzeza e Ersekës erdhen për të jetuar në Tiranë. Familja me 10 antar fillimisht morën një shtëpi me qira e më pas u angazhuan për të ngritur shtëpinë e tyre në zonën e Tufinës. Pa mjaftueshmëria ekonomike, bëri që 7 vite më parë ata të merrnin hua tek të afërmit, të cilët sot kërkojnë të kthehen parat. I them një mbesa një çupës motrës, aman të bëjë ftesja posmë dhe i thashë 9 milion lekë. Po vam sa vam gjenë në vend, mbetën, dyer dritare, gjera, soleta, mbeti. I them nuses nipit të burit. Tu beftë nënja, thashë, posmë dhe ti 8 milion, thashë, sa ta hedhim këtë soleta, kryem dhe këtë punë, thashë. Me dashka, pa dashka, me cikësherë, mi dha dhe aju. Tani, një të mëzen korona një janar, teze dua lekët njeri, nene dua lekat tjetri, u smura me korone. Më vjen një telefonat e fshet telefon. Vitin e rito të hash gëzuar, o lekët, o jetën e djalit. Po kush e u ka dërguar, dinishe? Këto të legve, të që ka munë, që ja u ka marru në borç. Njerëzit e tu, pra? Po njerëzit ti, më ti, po ta një karru, ku avrejt vëllaj vëllanot, ke qenë e po të mua, po më vran djali njeri mi, ku 36 vjetë, më ka 3 jetima, po të më vran si në këtë tjetër, ku të mbyte vetëm këtë djali kam. Jeta për të moshuar nuk ka qenë as pak e lehtë. Bashkëshorti i cili punonte si elektricist, humbi jetën pasi ra nga shtylla. Burrin e kisha elektricist. Vetë burri rregullon dritat, më bie në shtylla e korrentit. E po përkembe për kokë e morën shoqëria e qua në spital. Sa i edhe në solën burën këtu, rojti 9 muaj vdijgjë buri sa ju të shfaqa jo gje, sa i plasi shpretka. Beta me dy qunat, e me dy nuset, njëra ishe fejuar, tjetra kishtë tre kalamajë. Pa umbyllur kjo plag, një tjetër fatkeqësi ndodhi në familjen Asani. Një nga djemtë e familjes ndoroi jetë për shkaqe naturale, duke lënë pas gruan dhe tre fëmijë jetim. A do t'i që i beri pushim zemra djalit ma 36 vjetë, më lanë nusën 31 vjetë me tre jetima. Po sa ish djali gjallë e morën kredin, si vdi djali i mbeti këtia. I vetmi burri i mbetur në familje është djali i Florijes Romeo, i cili është shtylla e vetme e shtëpisë. Me peshën e këtij borxhi të madh të papaguar, sot ai kërcënohet me jetë. Në konflikt me të afërmit e saj të cilëve u mori shumën e madhe të parave vite më parë, Floria me slotësh bën apel për ndihmë. Në ka njërës me zemrë të madhe, aman, i sa ti lajkë të borç, që i ka marrë me i pësi, po se më vrasin djallë ku të mbytet. Ja vura e rtoni në rejnit, me tre e tifa, kam nuse këtë re, aman, një moj, ato më ndimoj njëri, sa ta e vë këta halë, asë qes dua tjetër, more vetëm të vdes për zotin e madhë. Do qetësor, zonja Floria. E besoj që je shqetësuar për atë që të ka ndodhur, po, mund të pishuj, qetësou. Çfarë ka ndodhur në familjen tuaj? Po ja kështu me të keqen nënja. Si më vdiq buri, u bën të dy vëllezrit, edhe thanë të marim një kredi, po ne i kemi shtëpit në proces legalizimi, nuk i kemi... Isha, në vëndin ku jetonit.
Një shoqe e nusës që punonte, i thot, me që i kam shtëpi në legalizim, unë të ta bëj këtë ndërtim të marr një kredi. E morën të dy vëllezër këtë kredinë e parë, edhe filluan me bloqe. Për të ndërtuar një banesë? Për të ndërtuar një banesë. Këtu në Tiranë? Këtu, në Tufinë, atje në shtëpia që erdhëm dije. Po, të shtëpia që shkojmë në këtë moment. Po, dakord. E jo në kjo shtëpia që shikon në titra për matanë se e pa e qartë, djali. Po. E bën të shtëpinë me bloqe këta çunat, se janë vetë ustalar punonin që në fillim në Ilir Trebicka, që në qofë se më dëgjon, ju uroj shëndet të jetë, se mi kam bajtur djemë të në punë. Në zogu i zi bëj një palatë se djemë të kam punuar, e marrin shtëpin që na e para dhe gjenë. Kam punuar në ndërtim. Kam punuar në ndërtim. Po, e qartë. E morën, po ata këtë shtëpin, e morën 10 milion kredita. Ja u mori kjo shoqja. Se po, ki shtëpin me karta të rregullta. E qartë. Ikën këto 10 milion. I shlyet. Jo, këto 10 milion u gjerat i ku arritën në shtëpia. Po. I thot aj, ajo, të tu jape, të tu nxire 10 të tjera një shoqe tjetër. Janë zori dhe kjo shoqja, edhe arritën, këta tani fillonin qunat, edhe paguan të dëran dakor të dy vëllezër, gjysma ti paguan të qun, një qun. Po, për të paguar kredin, e qartë. Për të paguar kredin. Qun i math, 2 muaj a fatë, patje pagoj. Edhe ndrojit. A keni humbur nga kjo jetë djalin e madh? Djali 36 vjet, më lanuse në 31 vjet. Një cuk më lanë klasën e 9 të madhe në bus provimeve. Nga se vdiq, djali? I fakt ira, moment. Vika keq, po. Edhe i tha cupës që babi ti kur të prish provime, ti i tha babi të ditërgojnë e mesaj provimet. Cupa dhimje në ktheu në forcë, ndo që i shkollën, ndo që i të mesme në të lartën. Edhe sot është me një djalë 4 vjeç. Shumë e madhe. Edhe ata të tjerë të uritën, po uritën. Që ta pa ta lavi, ndroj e djali kredin, djali vogël. Ingeli e gjitha. Ingeli komplet e gjitha. Po. Shtëpit pa dy. Komplet këtë shtëpinë vetëm me atë qimendon e vafër, këtë të togut. Po. Ishin 10 veta në shpinë e togut. Veti 5 të quni vogël, 2 gocat, edhe unë 32 bure grua ata, këj quni Romeo. Kurse quni, vetën 4 vetë ata. Në dy dhoma ishim edhe me një banjë, shpia me bloqe, e ftohtë ishte. E po, bezdisën, thamë për nusën që e kishim të rejtë, të mos në shkonte, të mos në mërështë dhe gjakun e djadit të refëmijit, ja lam shtëpin nusës dhe dollëm për jashtë aneve. Nusës që humbi dhe bashkëshortin, të djalit, po? Ja lam nusës halal edhe dita sot. Ja lam nusës shtëpin, ne dollëm jashtë me plasmas. Në ato momente, u them unë këtyre, a mani, u them të keqen, vetëm sa ta ngrem bina. Po? E ngritëm bina shtëpinë. Edhe... Pra, ju kërkuat prap lek borç. Po si borç që mora. Ja morët njerëzve të tukë të erë. Po, mbesës dhe nipit. Mbesës dhe stërnipi ishte fare. Po, po i falem dhe që më ndjemovi. Edhe nuk ja jetë poshtë se... Po pa tjetër, se në një moment vështë jetë poshtë. Edhe të kërcënon, po thotë që i vëduen, i duen, se baktish ishin. E kuptoj, ata të ndihmuan dhe ju dhanë shumën e parave që ju të ndërtonit një dhomë dhe të futeshit, mos të qëndronit në plasmas. E ndërtuam shtëpinë në vezë. Po. Djali, dita sot, edhe dita sot, shikojeni në atje ku shikojnë, paguan 425.000 lek i paguan në muaj të Romeo, a muaj për muaj. Kredin që kredin. Ishte marrë me vllajnë të ndjerin. Po si, 425 paguan Romeo sot, muaj për muaj. Po. Edhe borslinve që ja u mori nëna. I kemi pasur. Ai ke marr ti lekët borx për herë të fundit. Por unë i kam marrë, të mos vinjë. E po mirë. Djali na stresi. I ka dalë një qukull këtu prapë. Edhe djalit vogël. Për kokë në vlajt, ja. Ja thash edhe djalit. Në që ose ta shiko fotografi, mi ka dalë na stresi. Ka stresi të mbëdhaja. Nuk lajnë 425.000 lek në muajt, moj ordeta. Në janar, pastaj vjetë, u smura me koronë. A, që ju infektuat? U infektova unë, vetëm unë në ato qëpi. Po? E po mirë, njëtë më marë për keme për kokën më shpune se fjenë droqë. I falemi nderit, sa ju zmet më kanë bërë. Po? O me i lace,
o me çdo gjë, o me ushqim, atje se nuk shikon gjë me sy atje. Na shtëpia. Si e kalove? Aq mirë, doktorisht. Jo, e kalove rënd situatën me Covid-a? 2 javë gjysëm, pandjenja më kanë shpenë, në fakt. Kalua rënd, e qartë. Rënd 2 javë gjysëm, unë 4 ditë pandjenjë fare, kësu. Vetëm në gjendje kome. A, ke qenë intubuar? Dola, po si, no, dola pasaj që ande, vajta në shtëpi, stres e kam, ke qenë nenja, djalën, e presi zogu i zi, sa të më viti isha sytë, tërë ditën më rinë në sytë, se vetë jam e shkëputur, jam në vetë e nga djali. Po? Do me themë, që nga gjendja civile, se në dajte kemi gjendja civile. E qartë? Me 28.000 lekë pensionin e kam me motrë. Ti jeton vetëm tani se dhe bashkëshorti ka ndruar jetë? Bashkëshorti ka ndruar jetë, rinjim të pestë, tani unë plakë jam, rinë në dhomë, kam 2 çupat e djalit, më sillin buka tomë, shërbejnë. A ti nuk je në gjendje që të paguash të shumë parash, borxhi? Unë, dale ti, jam me pikse gjaku, sa isha në spitale, unë normalizova, po, atje, më jepin këto medikamentet, me zemër jam, me tension jam, nuk mund e shti merë një do t'i lacet, edhe të vete, Floria, të merë një kredi, 300.000 leka. Që të merë një ilacet, se këto të hollimit gjakut janë të shtrejnëta. Po, është e vërtet. I mora, një 3 muaj i lava. Shkove more kredit 300.000 lek të vjetra. 300.000 lek të vjetra. Që të bje ilacet për hollimit gjakut. Që të merë një medikamentet këto të hollimit gjakut. COVID-it, po? Se këto janë qikë të lira të tensionit edhe këto të zemrës. I pagoj një 3-4 muaj Floria, edhe pastaj më e motër më kanë hipur na 300, tani më kanë hipur 500.000. I kam atje, se si kam paguar. Nuk i ke paguar. 28.500, 25 vjetë punë në kooperativë, në lopët e racës. Po kooperativa jo në dante 9 lek për ditë punë, 11, 7 lek, e mua pensioni aq më zuri. 28.500 pension, shtoshin pra, në 1.000 në vitë. Pra ma të pension ti nuk mund është do të që ta... Jo, shtoshin në 1.000 në vitë, më ka vajtur 56.000 leka. Të vjetra? Të vjetra për kokën e vlajtë vetëm. Jo, ju besoj. Jo, ja, qikojnë në sistem. A mundet të kaloj Floria me ato 56.000 leka, pa një ndim, pa një gje? Po një kile sheqer nuk dua unë, po një kafe nuk dua, po për të lare për të ndruar nuk do Floria. I falemin deri, qupat më ndimojnë në një qikë të djalit, po dhe ajo i ka të rritur a me motër. Njerë ne ka në vitë në shkollë të lartër, ajo do e shkreta, librat ndrojë, nuk ja del do me libra dhe me gjera. Njerë ne ka në vitë të dytën të mesmet. Ka që ka Floria. Pra, ju jeni një situatë që nuk dini çfarë të bëni tani. Le shtëpia, atë të thanë, gjbje jashtë, bje brënda, muret sterë, nuk qaj shtëpinë, muret tavanët sterë, muret pa u bje su vaja në lagështira, se nuk të zëdjeli në dë vënd që jemi neve. E kështu, ka që ka munë, unë i lutem të gjithë shqiptarve më jo deta, në embër të Zotit kush më dëgjonë, nuk është në njëma dhe kush ka mundësi të më ndihmoj ta laj këtë borxh. Se kam këtu lakë. Por qetësohu, se po dridhesh e gjitha, e kuptoj situatën. Po ku të qetësohu? Qetësohu, do pish pa kuj, i kërkoj ndihmë edhe regjisë në këtë momente të na japi reklama, ndjekim reklama, qetësohemi për pak minuta dhe rikthehemi sërish në pjesën e dytë. Jemi rikthyer sërish në studio dashur miq, jam me 70-vjeçaren Floria Asani, e cila po tregon historinë e familjes së saj dhe kushtet në të cilat ajo ndodhet. Dhe jeton në kushte të të vështira. Djali edhe më ndihmon. Se t'ja edhe poshtë. Se më kanë nëmë. Vetëmi djalë që ju kanë betur. Më ndihmon. Po, qartë të bëjnë nuk i përbalon do t'i shkreti. Me së kletështë. S'kam së të themë. Edhe nusja. Po, halli që nuk i përbalon do t'i. Se edhe nusja më përpara ka që nesë muna gjendrat. Heroide. Po, si qërishë të preka, ku më tërgove që kur dole, kur u infektove nga COVID-19 dhe dole nga spitali, se pa, e paske kaluar në gjendje të rëndë. Aman, o Zot, me i ambulanca më mori në shtëpi me një doktoreshë, edhe në shtëpinë e dere shtëpisë më ka shpenë. Më doli djalit, me djalën nuk zbris një dotë, këshu me shkopë, se e kam barë kënë të endur, me gjomla, dhe ta jam aperuar 2 herë. Po pse? Se nga stresi, se më bje rëndë që ta shikosh e ta tregoj. Rënd për çfarë, pse keni marrë borx? Po dhe turp më vjen në sikleti, beta. Ju nuk keni bërë ndonjë turp. Po, mentaliteti më vret. Kam 5 kunetër me gjithra, kam 2 motrat e burit, të tallin, të lolitin. Atë mentalitet kam patur që në fshat. Të tallin pse? Kur ju keni bërë sakrifica për të mbledhur familjen bashk, ju ka vdekur një djalë në kulmin e moshës.
dhe e munduar të dalësh vetë nga shtëpia t'ia lësh shtëpinë. Edhe nipi jo, Deta, edhe nipin. Po, 23 vjet nipi më ditë. Edhe djali. Edhe burri. Hajde burrën, po si një shtëpi pa çatia që ngjua pa burrën e Odeta. Hajde burrën 56 vjet ra na stylla, i pasi ta lamete. Ne erdhëm këtu çuna për një jetë të mirë. Nuk e dhëm të varrosim babën, edhe mbetëm kështu. Çfarë të, të the? Ndërkohë, persona që ju keni marrë borxhin pasi kredin po e lan djali i vetëm, i cili punon dhe gjithë rrogën besoi e lë kredin. Rrogën për Zotin e madh në të gënjejmë o Odeta, se komune dajtit po unë që jam atje, ndihmojnë njerëzit po? Më ashtu dhe nuk ndihmon njeriu me një ushqim, me një gjë. Nuk e di, ndihemi të ardhur e s'njohim njeri prap. Se di. Ndërkohë, kredin që ke marrë vetë për ilaçe, 300.000 lekë të vjetra? Se kam larë, jam për 500 tani. Jam për 500, 500 se edhe kamata normalisht. Për atë zotë. E asë për kamata, 500, palarështë. 500.000 lekë të vjetra? Rinë dhe marrë i nusën telefon dhe nadën. Për kredin? Për kredin. Të t'i lajë, thotë. Të t'i lajë, thotë. Edhe më bandë me garjetë, më thotë, më shumë rëzito, mama, thotë. Se di që ka thënë zotë. Po që ka thënë zotë, i thimë. Të varëm apo të ilmojmë, për këtë zotë. Jo, për nuk keni pëse mendoni këto gjëra, zotë. Po, i mendoj këto gjëra, me po... Nuk e di, nuk e di. Nuk e di. Thash, edhe këtyre që au kam borç. Zotë i bekoh, ti bëft marrë me lule. Nuk keni marrë borç të njerëzit e familjes. Po, ma hodhën. Po, sot më jo Odeta... Ati ku kishit ju nevoj, ata ju dhanë, dhe normalisht ato para do kthehen. Po, tani u duhen më Odeta të keqen, se po rritën, i rritën kalamajt e glantinës. Besës që keni marrë parat. Nuk ja hedh poshtë, se mi dha kur mu deshën. Më dëjnë ti pronto, dhe tjetri. Po tani unë si të bëjsh. E kur ju ka marrë në telefon që du t'ja këtheni këtë shumë parash? Me, to t'i këthej, i the. A njësë konfliktet besoj. Po. Që është ja parave të bënd? O, Deta, po esh me burë, a ke burë të keqenë mama? Po, e kuptoj situatën. Esh me burë dhe unë që isha me burë. Po ti e një bërë të njeri, po... Thot burri, si e bere me grua, ta ndimova. Tezen. Po tani më duhen. Dhe sa para i keni marrë në besës? 9 milion me. 9 milion lek, të vjetra. Të vjetra, të vjetra. Ja kështu. Edhe ka ikur për një operacion në Greqi. Që i duhen dhe për shëndetin? Po i duhen me për shëndetin e saj. I ke për shumë ardhënjet, fletë sot me besën? Na një herë më mirë, na njërës më mirë. Ka gjë, tha një radhë në telefon që, kur t'u deshën, unë t'a hodha halin teze. Tani mua mos më dajnë aburi, ose të marrë fëmin të tre dhe të vitrinë e ty. Unë si të veproj tani, Odeta, si të ati. E kuptoj, duhet gjetur një mundësi që parat e marra borsh duhet dhënë. Thash, po duhet dhënë. Shëndet e jetu, uroj se ma hodha në halin kur mu deshë. Tani unë, që ti të u them gjë, jo. Ndërkohë që i keni marrë edhe nipit të burit. Stërnip, fare i burit. Stërnip. Po me atë sot kontakte si keni, ndoshta ambesa, edhe pse i kërkon ato parat, ka teze, deri diku dhe të mirë kupton, po me nipin, stërnipin e burrit që edhe ajo ka dhënë shumë parash? I dua, e tila, e këtila, kur të dejshë. Se të gjova për një mesaj që ju kishin kërcënuar. Po ta besh vitë në rria për jo? Për shkojt i nipi i burrit. Nuk e qef ta beje mire bukur si gjithë shokët. Dakort, thash, nuk i tregova këto sekrete, as djalit, as nuses për Zotin e madh. Si ta fut një djalën në sekret, e mbajta në zëmbër. Se që ke ti mama, më thosht nusja, ti mama ke një gjë që rikëshu. Nuk kam gjë, më i bi, jo mama. Më te pëti si një vërër, së të them. Ti mama këte e ke në sekret, jo më i bi, sekret kam unë. Unë mirë jam shëndoshe mirë. Apo që s'ke ilaqe jë mërzitur, jo më të keqe mama, jo nuk jam mërzitur. Se ju momentarisht nuk i vrini do t'ilaqe? Jo s'ka marrë për Zotin e madh, jam 500 për t'larë s'ka marrë ilaqe për Zotin. Më zuri të sjoni një ditë më dhajti një zetë. Një grua e familë, e lagjes aty e erdi. Më soli një hapje në të vjerës në të sjonit e piva, 17, si kur normalizosh. Pse, as i lashe të tensionit nuk i merni? Si marrë do të, po nuk kam, nuk kemi më jo Odeta, nuk i te pronu, edhe djalit më, jo se s'do t'i marrë. Po nuk ja del do të më i motër.
jetoni me çfarë të ardhurash? Pensioni jot që është 50.000 lekë të vjetra. Nusja shet në lulat e në rrezat. Që mban fëmijët. Çupa ti vazhdon shkollën e ka me zotësi Odeta. Dhe bravo që e kanë vazhduar shkollën. E ka vazhduar shkollën, sidomos e madhja vajti dhe gjen në Berlin, se ishte 16 vjet, se është me nota shumë të mira. Me nota të shkëlqyera. Të shkëlqyera. Mirë po ishmi në Rene dhe kthyen. Vet vajti me zotësi fillë Katja vetëm. Edhe fillë Katja ka ardhur pas 4 ditëve. Po, e qartë, për shkak të moshës. Për shkak të moshës se ishmi në Rene. Po i doli lotua me Odeta gocës madhe. Nuk e dërguam se do se t'ja ikte familia shpenzimet të shkonte edhe të rinte me qira që të studionte. Nuk e dërguam, ja dogjëm. Ja dogjë i djali. S'kisht para. Ja dogjë i djali. A nuk është më katë ky? Që të mos ja plotësosh fëmijës. Të kufitet për studime. Për studime. Që është gjëja më rëndësishme. Më rëndësishme. Ndërko, në këtë banes të shkatruar jeton? Kush? Juve? Ja, atje ku e pe. Ja, po e shikojmë në këtë moment, është ja. Momenti kur ka ardhur Frardi ja, dhe ka takuar. Ja, këtu, zoti madh, ja këtu, ja këtu në ajo banesa. Muret, vetëm suvaja ka mbetur, po bie e tera. Në lagështira, ta dhanet sterë, se aty nuk zëdjeli na dëvën në jo dejta të keqe. Ja. Pra, keni shpenzuar para për të ndërtuar një shtëpi, keni edhe majnë e gorë? Edhe s'fituat gjethuaj. Edhe nuk fituat gjethuaj në dëvën. Se nuk e ngrinte do të djali më shtrenjtë të vendin atje ku e blevi. E qartë. I madhi. Ja kështu. Do shta ju e njësë për një jetë më të mirë, po, për të ardhur në krye qytet. Po, për një jetë më të mirë dhe për kalamajtë, se 5 fëmijët në shkolla pa lengjëli që i kemi patur gjeni të 5 të kalamajtë, 3 të djalit mafë edhe 2 të djalit vogël. Si në kopsh, i shpinja unë 2 stacione me autobus më kembë, pa vdikur djali. Po. Dy i shpinje në shkollë, qupën e madhe dhe djallën. Tre i shpinje në kopës, pasaj tre në shkollë, dy në kopës. Pasaj katër në shkollë, një në kopës. Qfarë më susë, me edukatë, e qfarë ashtu në pa lenjëli 5 fëmijën e shkollë, kanë dalë. Pra, fëmijët kanë mësuar dhe më vjen mirë që fëmijët kanë mësuar për te e cu... Kanë mësuar me zotësi. Për para. Kanë mësuar. Edhe qupa e djalit madhë që më vdicë, vetëm djali si vdicë i ati rana mësimet. Edhe nuk ashtu. Shupa të kësi pas ke pasur në jetë. Kurse qupa... Zemë Florie. Jo, kurse qupa e madhe për fërngjisht e studiovi, beri masterin, të tera, edhe tani gëzon shkollën. Qupa e vogël është në vitë të dytë në shkollë të lartër. Vjen mirë që... Ja këshu. Vetëm djali... Dijë babi, tha, s'ka shkollë për mua. Kështu. Ndërko, nuk mendoni për festat e fund vitit? Për qarë festa fund vitit? Me gjithë... Asgje, ja, për këtë zotë. Asgje. Është të dhimshme që edhe fëmijët të flenë gjumë në ndrimin e viteve dhe ajo truesë që është tradita të mos mbushet në familjen tua. Për madhe plus mësimeve e djalit e Romeos punon e një supermarket. Që nxjerë lekat e librave. Shpenzimet e veta. E që vejshë edhe motërën edhe vetë. Edhe, kur mbaron shkollën, se shkollën e mbaron dhe më 2.5 dhe më 3, e ka regulluar me, me atë pronarin e me shoqet, edhe më 4 vete në punë dhe më 10.5 për natës vjen në shtëpi. Për Zotin. Edhe shkollën. Edhe shkollën. Edhe punën. Të lartën edhe punën. E shpenzimet e motrës edhe të sajat. Se Kosoja është e lartë. Po e shkollës lartë. Dhe bëbaj, gjithë rogun që e merë, e shpenzonë në kredi. Për Zotin. Ato pak lekë që nëzirë nusja e djalit me shqitin atyre luleve, ja, jetoni? Me ato, për shpirt ati, quni me ato. Me ato. Me ato, bëje sapë. Sa nuk di qëfar të themë se më vjerë randë. Me ato. Kaqë. I shlojnë që edhe mos të keni bukë në shpi. Jo, me, pa buk nuk në le, nusja. Pa buk e pa gjellë. Po i gjithë shka dhe më vjen mirë që gatuan, ajo... Gatuan, jo. Për nuset që kam, u qofsha falë. Se nuk ka nuset 31 vjetë, so që të se janë martuar 31 vjetë. Jo të rije. I falem dhe. Pas dhege së burit a nuk u largua. Jo, se ja lam shtëpin e togut. Të tërë. Nuk i morë mas gjë. Jo, ja lam nuset, se kisha
Po lam borxhet me Odeta, që lam këto borxhe për zotin e madh. Dhe prap keni borxhe. Po i lam këto borxhe, na mbyllet, sa të lajmë këto borxhet. Edhe beta mbarohen kusuret. Se çupat e heqin shpenzimet vetë, po nusja me buke me gjell. Dhe sinqerisht më vjen keq që në një moshë madhore, 70 vjeç, që detyruar pas Covidit, të marrësh një kredit 300 mijë lekë të vjetra. Në rrafë zoti ja shikojnë në sistem se në qoftë se gënjej për shpirtat e djalit as për gjë. Këto që i kam gjitha të vërteta shikojini. Për të bërë ilaçe dhe sot ri pa mjekuar se ti nuk ke kur nuk ke para që në mes. Edhe poshtë nuk e ndej trupin më jo deta. Kembën e majt kevkun një herë që këtu dhe poshtë. Po shikosh barkun gunga gunga më për zotin. Ja kshu e kam. Edhe dy herë jam operuar në stomak. Na dhjami. E tani më tha që nuk mba ndo të thikë, doktori. Sepse edhe në ambitit e report të vë, kishe marrë një bastun dhe me zierë dhe... Më tha, doktori, të marrë shpaterica. Se, e ke të vështirë e cjenë? Shumë të vështirë, më jo deta nuk ngrijem dot, më. Po nuk ngrijem dot, më i më vratë të zoti të rënatën. Unë uroj, zunja Florie, që ke emision të shërbej, të vinë ndim, për atë që ju keni nevojë se ka ardhur në këtë studio dhe nuk të thoshim dot jo. Erdhe dhe na kërkove ndihmë dhe dua ta mbyll me një mesazh. Me mesazhin tuaj dua ta mbyll Florie. Unë Odeta në rast të parë ju uroj juve si staf, Zoti ju bekoft të bësh mal me lule, të gjej vit i gëzuar. Në rast të dytë. Kushdo që më dëgjon që jap këtë mesazh, në janë me zemër, sa të laj këto borxhet se jam nene me një djalë. Po disë, ka gje ka nenje, më shumë s'kam. Gjithë të mirat të kësaj bote, qofshin për ataj të mundimojnë. Falenderoj, të falenderoj, zonja Florie, do mbetemi në kontakt, uroj të bëhet më e mira, dhe të uroj festa të gëzuar, dhe qofshin një vit i mbar për ju, një vit që të kërë sa më pak halë. Edhe si individ, zoti të bekoft me burë, me fëmija, po dhe gjithë stafin tënë zoti i bekoft. Falenderoj, dhe unë falenderoj. Gjithë të mirat e botës për ju. Stafin e, falenderoj, falenderoj. Mirë të dashumish, ka ardhë momenti të ndjekim sërish këshillat e biznesit, ne do rikthehemi bashkë në pjesën e fundit, do të flasim për historinë Arjan Bulkut, një 51 vjeçar nga Tirana dashumish, i cili është zhdukur në rrethana misterioze, pas ditën e 27 dhjetorit të vitit 2009, këtu në kryeqytet, dia i ka mbushur 12 vite, 12 vite nga momenti që ka humbur kontakte dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Arjan Bulkut. Un pas pak do të kem në studio motrën dhe vllajin për të më rikujtuar dhe një histori dhe vllai dhe motra do të vënë në dispozicion një shumë parash për atë që do të japi informacion të sakt për Arjan Bulkun. Na ndiqni vetëm pas pak. Jemi rikthyer në studio dashumish dhe do të flasim në këtë momente për historinë e Arjan Bulkut, një 51 vjeçar nga Tirana, i cili humbi zhvillë kontakti me familje në datën 27 dhjetor të vitit 2009, ka kaluar 12 vite dhe më sakt dije mbushi 12 vite e familja Bulku që nuk ka asnjë gjurmë, asnjë adresë të djalit të tyre Arjan Bulku. Me mua në studio është motra dhe vllai i të humbrit, më njëherë i përshëndes zonja Zydi e pronja si përshëndetje dhe mirëserdhe. Është dhe vllai Bajram, përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje, mirësugjeta. Jemi sërish të bashkë në të studio me shpresën që më të mësojmë një lajmë, një të vërtet, se çfarë ndodhi me vllajin tuaj, i cili ka humbur vërtet në rrethana misterioze brenda këtu në kryeqytet. Ka kaluar muaj, vite, 12 vite mbushë dije. 12 vite, po, shumë vërtet, 12 vite. Odeta që ne nuk kemi asnjë dëdon nga Arjani. Nuk dim asgjë se çka ka ndodhur. Ai u largua në mënyrë të papritur dhe 12 vite që ne e kujtojmë çdo moment, si thua. Dhe besoj që dije ka qenë një moment i gjithë dita e vështirë në familjen tuaj. Shumë vështirë. Jo vetëm dita djeshme, por çdo vit. Do vit e çdo ditë, çdo sekond. Është. Na bëhet sa më shumë kohë kalon, aq më vështirë. Na bëhet. Edhe mundësia e gjetjes atit. Paktën një kontakti, me të në qofë se është.
Ne do japim një kronik për ta rikujtuar edhe njëherë historinë, momentin kur gazetaria Xhela Durishti ka ardhur në familjen tuaj. Do e djegim kronikën për të mësuar më shumë detaje rreth humbjes së 51 vjeçarit Arjan Bulku dhe rikthehemi në studio. Arjan Bulku humbi gjurmët nga Tirana, qyteti i tij i lindjes. 10 vite më parë, baba i tre djemve kishte në pronësi një bar kafe në rrugën Sabaudin nga Brani. Ditën që ai u zhduku takua me të birin, Marion. Zydi dhe Bajrami, motër e vëllai, nisin kështu rrëfimin e tyre në kërkim të fatit të Arjanit. Ju e keni parë për herë të fundit atë. Çfarë ka ndodhur? Po kjo ka ndodhur para 10 vjetësh. Vllai im Arjan Bulku është larguar nga lokali i tij. Bisedën e fundit e ka pas me të birin dhe unë jam këmbyrë me të, jam përshëndetur në rrugë. E thriti nga shtëpia bile, se djali ishte në shtëpi dhe e thriti nga shtëpia që të rrinte në lokal. Djali dhe kjo do shkonte të merrte teknikun. Po kishte një defekt televizorit të lokali dhe do shkonte të merrte një shokun e vet, që të rregullonte televizorin. As me atë nuk ishte takuar. Nuk ishte mbritur deri atje. U interesuam telefonin e kishte të fikur, pastaj nuk i binim telefonit aty e kishte të fikur. Por pas kësaj, ai nuk mbërriti kurrë në destinacion. Pasi kaluan orë, familja kontakton me teknikun, tek i cili ishte nisur Arjani. Makina është gjetur pas 2 javësh. Ku? Është gjetur tek mbik në studion, pas një gjurmë ti e personave ti, vetëm siç na tha policia, vetëm gjurmët e këtij kanë qenë në makinë. Çesat kanë qenë aty në Kroskot, e pa lvizur. Makina e hapur ka qenë. 2 javë pas zhdukjes së Arjanit, gjendet makina e tij në zonën e kinostudios. Pas kontrollit të bërë nga policia, nga ekspertiza ligjore, u gjetën gjurmë të tij, por Arjani nuk u bë më i gjallë, plot një dekadë. Ju si motra e Arjanit keni ndonjë mesazh për të? Po bën 10 vjet që nuk ja dëgjojmë zërin, nuk e shohim, nuk e dim imazhin e Arjanit. Nuk e din çka ka ndodhur me atë. Mesazhi im, i lutem, kush di diçka për Arjanin, i lutem t'na thonë. Qoftë edhe anonim. Vetëm t'na thonë çka ka ndodhur, kush di diçka i lutemi. Nëse Arjani jeton diku, nëse është paktën të jap një shenjë. Në qoftë se Arjani ndodhet diku, ma ndjek nga ky emision, ose nga çfarë do lloj lidhje tjetër, i bëj thirrje le të bëj një telefonat tek fëmijët e tij. Gjithashtu i bëj thirrje edhe kujdo që mund të ketë një DNA, sa do të vogël, paktën të japin një informat se ku ndodhet, ndoshta edhe trupi i tij. Kjo është historia e Arjan Bulku, dashumiq 51 vjeçari nga Tirana, i cili humbi çdo kontakti me familjen e theksoj në datën 27 dhjetor të vitit 2009, ka kaluar 12 vite dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Ndërkohë që regjia të më ndihmoi edhe me foton dhe me pasaportat e Arjan Bulkut dhe do ai rikujtojmë edhe një herë momentin dhe tani me ju, zoti Bajram, 27 vjeçor. Besim, po, të kërkoj ndjes. Po zoti Besim. 27 vjeçor. Jam këmbyer rrugës me Arjanin. Po? E kam vetë fiksuar momentin që u përshëndeta me atë. Dhe që nga ai moment nuk e kemi parë më njëri tjetrin, askush nuk e ka parë më. Unë po shkoja tek lokali i tij. Po. Ai ndërkohë u nda me djalin e vet aty, edhe iku, u largua. U këmbyem rrugës edhe pyeta djalin e vet, i thash ku shkoj babi, më tha do shkoj marr teknikun e televizorit. Se ishte prishur televizori, i lokalit edhe i shtëpisë. A i kishte një lokal që ti kujtojmë dhe njëherë, të dhënat e sakta, një lokal në çfarë zone e kujtojmë dhe njëherë? Në rrugën Sabaudin nga Brani. Këtu në Tiranë? Po, në Tiranë. Lokalin ku punonte vllai juaj. Atë ditë ai u largua, ju nuk e dini për çfarë, por gjithnjë bazoheni te fjalët e të birit. Fjalët e të birit, normalisht. Që do shkonte për të marrë një person ti rregullonte televizorin. Po. Po, dhe i shkëmbyer në rrugë. U shkëmbyem në rrugë. Kjo ishte me fjalë hera e fundit që e kam parë Arjane dhe më pas unë ndejta aty në lokal. Po. Se rrinim çdo ditë. Edhe e mora edhe në telefon. Sepse e prisim që të vinte. Ai nuk më hapi telefonin.
Telefoni ka qenë i fikur. Jo, nuk e kishe të fikur, shkonte Zilja, shkonte Zilja. Në çfarë orë është fikur telefoni? Në datën 27 dhjetor. Rreth orës 6 mbas ditës bëhet fjalë, 6. Ti ju e keni gjetur të fikur. 6 e gjysmë më ka marrë në telefon. Po pra, këtu do të ndalesh. Diçka që të ka ngelur dhe peng që ai të ka telefonuar dhe ti s'ke mundur dot. Ato nuk ato më ka marrë në telefon, unë nuk e hapa telefon, nuk e përgjigja. Rreth orës 18:30. Ka bërë telefonatën e fundit. Po si ka mundësi? Një orë pasi ishte larguar. Një orë pasi ishte larguar nga dyqani i tij. Nga dyqani i tij, po. Ju besoj që në atë kohë keni bërë denoncimin në polici për zhdukjen. Jo, në atë kohë. Është bërë të nesër. Se ne e pritim të mirë, nuk kur them në atë kohë kam fjalën po në ato ditë, ato ditë. Normalisht po. Të nesër në mëngjes është bërë denoncimi. Të nesër. Ditën tjetër, që bie data 28. Sepse ai nuk erdhi në shtëpi. Ne e prisim që të vinte. Edhe i biri rreth orës 9:30 të darkës. Të darkës 21:30. 22 kështu më merr telefon më dhe më thotë që babi s'ka ardhur, ç'a të bëj thotë, se ishte te lokali. Tash unë mbyllë se kush e di pale rrin me atë shokun, po no, edhe atë në shtëpi thashë. Dhe kush e kishte menduar që do ishte era e fundit për ju? Zdie, si ka mundësi që është bërë denoncimi në polici, për herë më bën përshtypje dhe ministrit e tjera, nuk është bërë në datën 27, sepse nuk merret nga ana e policisë denoncimi pa mbushur 24 orë. Por ju e keni bërë një ditë më pas, por edhe 3 ditë më pas ta keni bërë. Ai ka pasur një aparat telefoni, ka pasur një numër telefoni, a nuk u gjurmua për të mësuar ku kishte përfunduar nëpërmjet valve të telefonit? Po, Odeta, është shumë e vërtetë. Dhe këtu janë gjëja kryesore që duhet të nisi. Këtu janë të gjitha dyshimet tona. Tabulatet e telefonatave që ka bërë ai, mua më ka treguar policia i kërkoa edhe vet. Po, ju keni arritur të zbuloni. Me arsyen që më tregoni tabulatet se mbase ka numra që unë i njoh. Për shembull, persona që i njoh, kush mund ta ketë marrë, persona që unë i njoh. Po. Kush mund të jetë? Edhe ato më kanë treguar të datës 27. Po. Jo të datës 27, të datës 26 dhe të datës 28. Po 28. Datës 27 nuk më kanë treguar. Ditën që humbi ti nuk e mësuar me kë kishte folur vllai juaj. Vetëm thjesht më kanë thënë se që ka folë më shumë me familjarët. Me fjalë, ati telefoni i ka nënë familjarët. Andaj, këtu është dyshimi janë më i madhë. Edhe kjo në ka bërë përshtypje faktikisht edhe atëherë, po nuk mundëm të azidhim se si ishte kjo. Se policia të vërë në dispozicion, numrat e telefonit, me kë ka folur, dhe mos t'japi ditën që ka humbur, që është kjo kyçi, ja kërkoa me arsye që mund t'i njohë. Po, pa tjetër, dhe ju ishit vllaj dhe ju ja njini të shoqërin, me kë fliste ai. Pikërisht për këtë. Po në datën 28, kush e kështë marrë? Po më shumë ishin pasaj familjarë që i bini telefonit ati edhe nuk... Jo, s'kishte lidhje pasaj 28-a. Nuk dilte telefoni i figur, a kupto, vetëm më shumë familjarë. E ju u largua me makinë, do shkonde të një shoku i ti për të rëguar televizori, nuk kam mbritur asë njerë të shoku i ti. Asë njëherë s'kishtë mbritur ati. Në përmjet kamrave të siguris, është mundur të kapet makina në cilin drejtim ka marrë, se makina u gjetë më pas. Po, u gjetë, një zonë të Tiranës që s'kishte lidhje me vllajin tuaj, po. Nuk në atë kohë nuk ka pas, mund këtë patë shumë pak kamera në rrugë. Nuk ishin, e kuptoj, biznese private, kamrat e sigurisë. Nuk ishin filluar vendosur. Si është sot, e kuptoj. Po, normal, nuk edhe nga kjo të cedoja historinë dhe nuk... Makina u gjetë tek fresku. Te fresku, te zona e freskut, afër Dajtit. Unë themi në rrëz të Dajtit. E parkuar për para një palati. Para një palati. E ka gjetur kush? Po ju pyes për të rikujtuar detajet reja. Atë e kanë gjetur faktikisht dy shokët tonë. Po pse? Kalon, punonin në atë zonë dhe kishin parë makinën aty edhe vinë më thonë më tek... Pas sa kosh? Lokali vllaj. U gjet makina nga humbja e vllajt. Rreth 2 javë. Pas 2 javë, që i bie diku janari i vitit tjetër. 2010. Rreth datës 14-15 janar. Po. Ata vinë më thonë më tek lokali, më thonë kështu. Edhe më pyesin për dhënat e makinës, kështu. Gjërat veçanta që mund të kishte. Edhe më thanë që e kemi parë atje, edhe shkuam bashkë atje, edhe ishte makina aty. Ishte makina e vllajt. Unë se preka faktikisht, vetëm sa e pas kështu nga jashtë, edhe lajmërova... Direkt policinë. Po, policinë. Po? Pasa e erdhën ato e verifikune, morën makinën edhe... U gjeti qka e dushim në makinë? Përgjigja atyre ishte që asë gjithë s'kanë gjetur në makinë. Në përmjet gjurmave të kjo? Vetëm gjurmët e Arianit. Kanë qënë në makinë? Ashtu si që më ka thënë policia. Nuk është e më dha një dokument. Që kemi bërë këtë etima, apo... Absolutisht. Vetëm më thënë gojarisht që nuk janë gjetur... Makina ju dorëzua familjes më pas, besoj, nga ana e policisë. Pas
pas 2 muajsh, 3 muajsh, nuk e di se kohë kaloi. Çfarë u gjet në makinë nga ana e familjarëve? Sende personale, dokumentat e tij, domethënë çfarë kishte lënë ai në makinë dhe çfarë kishte marrë? Sendet e tija, ato çfarë ka makina, dokumentat e makinës tija. Të gjitha i kishte lënë aty. Makina ishte e kyçur dhe ti e poshtypi sikur ai kishte shkuar në atë zonë, e kishte parkuar dhe ishte larguar. Makina ishte e hapur, nuk ishte e kyçur. Nuk ka qenë e mbyllur, ka qenë e hapur. E hapur. Çelësat brenda në makinë. Çelësat brenda në makinë. Çelësat në makinë. Ishin futur në kroskot. Çelësat. Gazeta e kroskotit Çelësat. Dhe si ka mundësi që asnjë banor i zonës nuk ishte hasur një makinë të huaj përpara pallatit e parkuar? Ose kur ishte parkuar, sa ko kishte që ishte vendosur e makina aty? Ai administratori i palatit i kishte bërë përshtypje faktikisht, se na tha, e takuam. Një makinë e huaj që kishte ardhur. Po, si ishte e banorve të palatit. E qartë. Kishte vënë dyshim, thoshte se ç'është kjo makinë që ngeli këtu në gazetë të vendit. Po. E parkimit, makinave të tjera. E qartë, e kuptoj. Kishte hedhur dyshimet e veta. Po s'është se kishte Për në një denoncim, apo në gjë. Po mirë, si një vla që e ke njohur mirë, Ariani po dhe si një motor, mund ke qenë Ariani ai që ka shkuar dhe e ka lënë makinën aty të hapur, me çelësat brenda në makinë dhe është larguar? Ja. Unë se besoj që ta ketë bërë vetë atë veprim. Kur? Sepse ai ishte shumë... Sepse gjurmë nuk janë gjetur, si pas policisë. Në përmjet shenjave të gishtëve, janë vetëm gjurmët e vetë Arianit. A është detyruar, do më çfarë dyshoni ju si familjar që... Pa të dyshëm dhe ne, që është detyruar të alen atë në gjëndi makinën, ose dhe telefoni që i bërit tim vlaj, dhe a i në futin dyshim, ose... Në kushte normale, a i ishte shumë korekt, shumë misak, nuk është... Ja, absolutisht që dyshon... Nuk janë nashkalon dhe detajet. E mbyllë dhe makinën, zdo gjë me regula, nuk është... Kjo më vëndushim të ashtë, pëse duhet ishte makina hapur, apo çfarë arsye ka patur ai që e ka lënë hapur makinën. Do sa kanë nxituar, po gjithsesi edhe të lësh çelësat brenda në kroskop. Po lidhem atë zonë në dinën tuaj. I thonë në një zonë tjetër të Tiranës, do shkonte diku tjetër. Po pra, nga ekstremi në ekstrem. S'kishte asnjë lloj lidhje. Dinën tonë nuk dim se kishte ndonjë lidhje atje. Sepse zona e freskut në atë vit, sepse ka qenë një zonë shumë e zhvilluar. Vitet e fundit është zhvilluar. Po. Sa po kishte filluar të zhvillohej. Po, të ndërtohesh ajo zonë, e qartë. Nuk e lidhte ndonjë gjë. Dinën tonë jo, unë kam qenë shumë i afërt me të dhe nuk është se di në gjë të sakë që nuk kishte në gjë që të shkonte atje, se di, nuk dim që fare. Në këtë kushte më aq pak sa ju dini nga historia, sepse normalisht ka që dini, nuk dini më shumë, është e vështirë të zbulosh, por gjithje të bënd të dyshosh, se diçka mund të ketë ndodhur. A i përfundoi në rrës të dajtit, makina u gjitha aty, lini shumë endime. Shiko, e disi... Do shta dhe diçka e keqe mund këtë ndodhë. E disi është kjo gjë, Rodeta? Po, besim. Ne, se mëndja të shkon gjitha ne. Aji ka pas, për shemull, mund të kishte probleme edhe me ndonjë klient lokal. E qartë. Po gjithsesi nuk është se kanë qenë gjërat agravuar. Kush do, jemi gjithë familjar, kush do ka probleme dhe në familja. Pa tjetër, e kuptoj. Në qofë se njësemi nga këto gjëra. Që mund të dyshojmë se mund të ketë patur probleme. Po, nuk është se kemi gjëtë veçantë, që të mund të themi që është pikërisht mund të ketë ardhur nga kjo. Problem mund të ketë patë mendoj policë, se më ose si të thesh, për vetë aktivitetin punën që bënda, a këpdo. Se duke pasur dhe një lokal, ndoshta mund të kishtë edhe në i konflikt. Gjëra që ne nuk është se i dim në detaje, a këpdo. Ti është vetëm dyshoni, e kuptoj gjë ndryshime. Edhe nuk është se mund të hedhim dyshime të sakta se si mund të ketë ndodhur ajo histori. Mund të ketë ardhur nga familjar, mund të ketë ardhur nga persona të tjerë që mund të ketë patur konflikte. Ai disa kohë ka qenë në Greqi. Ka qenë emigrant. Po, ka qenë emigrant. Ndoshta mund të ketë pasur edhe ndonjë në konflikt. Që ju s'keni qenë në dieni. S'kemi qenë në dieni. Nuk dim çfarë themi të saktë, gjë të saktë që mund të nisemi që të kemi një iniciativë se çfarë mund të ketë ndodhur me jetën aty. Vetëm supozime kemi. Tamam, të gjitha këto supozime duhet marrë për bazë. Për bazë për të bërë verifikime. Verifikime, për verifikime, po. Sa i të dyshimeve ngrihen pista këtë gjë po dhe policia. Unë nisë kërkime për persona. Kjo gjë është punë e policisë, faktikisht. Ju nuk keni marrë se të gjithë dyshime të policia. Policia ka qenë duar fare. Ka bashkëpunim me atë
Personi që ndoshta ka gishtë në zhdukje. Në zhdukje në Arianit në pa tjetër. Të humbin gjumët në atë mënyrë, profesionista bëna. Profesionista, ta man profesionista. Rasia nuk... Kur? Rasia nuk i humb gjumët. Në dinin tuaj, marë se ju keni njohur vllajin, dhe pse ka qenë emigrant për vitesh, a i nuk dhe largoj kur në këtë formë. Kur? Të mos jefton dhe familjarë, nuk ka qenë ai tip. Ka qenë shumë i lidhur me djemët e ti, me familjen. Ka qenë shumë i lidhur. Nuk ishte pse ta bënte këtë gjë. Ai mund ta thoshte të zhdukej në këtë mënyrë. Nga ana Arianit ne nuk e mendojmë kurrë. Dhe nuk e kishit pritur asnjëherë. Edhe probleme ekonomike nuk është se kishte për shembull se punonte, kishte një biznes. Ai kishte punë vet, punonte, i dilte Zot punës vet, s'është se kishte nevojë të zhdukej. Fakt, kjo histori në nuhatjen time si gazetare duke punuar çdo ditë me këto histori, të lë përshtypjen dhe unë besoj që ai nuk është larguar në mënyrë të vullnetshme. Që ka vendosur të braktisë makinën, të hedhë çelësat aty dhe të largohej dhe të ikë. Për këtë gjë unë jam i bindur që ai nuk është larguar. Edhe unë nuk e besoj që mund të ketë ndodhur kështu. Ndoshta ne nuk i dim rrethanat e asaj dite apo rrethanat më përpara që ai ka pasur me njerëz të ndryshëm dhe mund të ketë ndodhur diçka e keqe. Sepse të lë të dyshosh dhe makina që u gjet në një vend nga skaj ku jetonte në një skaj tjetër të Tiranës. Në atë zonë e freskut, në rrës të dajti, vllain tuaj nuk e lidh asgjë. Ai është detyruar. Është detyruar, dishon që ka shkuar deri atje. Në kushte ekstreme, mendoj. Ai ka qenë në kushte ekstreme. Edhe pikërisht kjo gjë është ajo që edhe mua më vret gjithmonë që si nuk e hapa telefonin. Momenti kur të mori. Ai pishman të rrjedhë. Nëse ja vjen do të mëgoj. Se dim se si mund. Se në zgjendje ishte, ndoshta ka qenë momenti i fundit që mund të thoshte diçka dhe ka mundur dot. E ka parë keq. Gjëja unë zëta mësoj dot kur. Dhe fatkesisht, askush nuk ta mësoj momenti që ty të ra zilja e telefonit, aty lexon të Arian, por ju nuk e dini nëse mund të ke qenë vetë Ariani, a i që të ka marë. Pikërisht. Vërtet ka qenë telefoni Arianit, por ku dihet kush ka qenë mbrapa ati telefonit? Nuk dihet. E vërtet, ashtu është. Do shta nëse do e kisha hapur atë telefon, qoftë një zë, dy fjalë, do kuptohesh. Çfarë mund kishte ndodhur? Ndoshta do ishim këtu ose ndoshta po, vërtet ishim këtu, po do të flisim gjëra të tjera. Nuk ishim në këtë studio. Po mirë, ndoshta vllai nuk ka folur shumë me ju. Nuk ka treguar historitë e tij që mund të ketë pasur në Greqi konfliktet. Besoj që e ka patur miq dhe shok apo edhe bashkëshorten. Askujt nuk i ka folur që diçka mund ta shqetësonte. Jo. Jo. Pikërisht atë po thonin dhe mënyra se si ai ka humbur dhe ajo që na neve na lë të dyshojnë është që ndoshta një konflikt i vjetër apo një konflikt edhe i çastit ne nuk e dim mund të ke sjell diçka të keqe në jetën e tij. A ka folur ai me njerëz, me miq, me shok? Nuk dim gjë. Ai ka qenë i qetë. Nuk dim gjë, kupton, nuk është. Edhe në lokal që ka qenë që tregojnë vetë çunat që rrinë aty gjithë ditën. Nuk i kemi parë asnjë lloj dyshimi, nuk kemi pas dyshim fare, shumë i qetë, normal, nuk është se ka shfaqë në një... Po, ka lënë diçka për të dyshuar. Po, për të dyshuar dhe vllaj që rrinte gjithë ditën me to. Absolutisht nuk ka pas... Qose dikush ka probleme ose normal që edhe do rri shqetësuar, a kupton? Po, patjetër. Do duket. Tensionuar do të duket se s'bën. Ai atë ditë ka qenë i qetë sipas djalit? Shumë i qetë. Edhe unë e kam takuar më përpara faktikisht asaj dite, por normal, nuk është si gjithmonë si ditë të tjera. S'ka pas problem. Ndërkohë që ne po shfaqim fotot e Arianit, këto janë foto më të qarta të kohët e fundit. Pra duket më qartë imazhi i tij. Ndërkohë që unë po jap dhe të dhënat, Arian Bulku dashumi që është 51 vjeç, nëse ai është ndoshë mirë sot i bie ti 51 vjeç, vendlindja Tiranë, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në datën 27 dhjetor të vitit 2009, ku rreth orës së 18:30 ju fik telefoni dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Arian Bulkut, ku makina e tij dy javë pas zhdukjes rreth datës 15-16 janar të vitit 2010 është gjetur në zonën e Freskut. Makina ka qenë hapur dhe çelësat kanë qenë brenda në makinë. Ka kaluar 12 vite dhe më saktë dije Arian Bulku ka mbushur 12 vite që i mungon familjes dhe nuk dihet për fatin e tij. Nëse ju keni informacione, dini të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e Arian Bulkut, qoftë anonim mund të lidheni me emisionin Pa Gjurmë. Ne kemi dy numra në dispozicion, dy numra, një numër celular dhe një numër fiks që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund ta shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV, por edhe policinë mund ta njoftoni pasi familjarët po më tregojnë se e kanë bërë denoncimin direkt
pasi kanë mbushur 24 orë nga humbja, por jo se kanë mësuar detaja dhe të reja nga uniformat blu të asaj kohe. Dhe ajo që mua bën përshtypje, besim është që të t'i japi policia numrat e telefonit, më duket e pabesueshme dhe të fshej numrat e telefonit të datës së zhdukjes, që në fund të fundit ti pra të datë shkove të merje. Se nuk t'intereson dhe më kështë e folur në datën 26, apo në datën 28 që telefoni ishte i fikur. Shumë e vërtet. Dhe çfarë përgjigje dha policia në atë kohë, në momentin që ti ke reaguar dhe i ke thënë që pse? Është më absurd, ja, e përgjigjesh. Ja kërkova gula këmbë. Që ti jepte ditën që humbi. Më kanë anashkaluar. Fare. Ndërkohë çështja kaloi më pas në do të ato nuk i kanë nxjerr dot vet, se dihet, nuk di çfarë mund të shpjegoj apo do. Jo, e kanë nxjerr. Është pa logjik, është pa logjik të bëjë gabim policia, të shkojë të marrë numrat një kompani celulare për të bërë verifikime dhe ditën që ai humbi atë datë mos ta marrin. Do sa ta sa ditë s'u ka interesuar ta marrin. Pa e pasi ka interesuar se ka lidhje me zhdukjen, me personin që ka zhdukur. Dyshoni që ndoshta edhe uniformat blu të asaj kohe mund të qenë pjesë e kësaj zhdukje. Pjesë e kësaj zhdukje, mendoj se po. Ka lidhje me personin që është që ka bërë e kanë planifikuar mirë, e kanë mirë menduar, i kanë bërë gjërat me kohë, i kanë studuar mirë dhe i kanë vepruar. Vllai nuk ka pasur konflikte, a ka pasur ndonjë shumë paraje? Të mendojmë të kundrën, ndoshta ka ndodhur diçka për hir të parave, për ta vjedhur, për t'ia. Për ta vjedhur e le aty, o, dhe ta nuk fshi as gjumë, asgjë, e vjedh dhe ikën tjetri, e le, nuk ato kanë fshehur gjumë, kanë fshehur gjithçka, kanë fshehur trupin. Fshehur çdo gjë, nuk. Ai që e momentit ne e shohim se çfarë po bëhet, por ditë për natë, po ndodhin vrasje, po ndodhin tjetrit vretet la aty, s'ka pse të fshehin. Ajo është gjë e mirë menduar, e planifikuar mirë. Kështu që vllai nuk ka pasur borxha. Jo, nuk ishte borxha. A dinin tuaj? Në këto 12 vite asnjë informacion nuk ka ardhur, qoftë në kuadrin e thashë themeve në familjen tuaj, sepse më ndodh shpesh me familjarë që kanë ardhur, thashë theme. Disa, që ne i kemi verifikuar dhe as ka qenë asgjë. Asgjë vërtet. Që është parë. Dhe që e thamë që është parë këtu edhe erën ditën e emision, që e thamë është bërë. E kemi parë këtu, kemi parë atje, janë martuar e akshu, asë një gjë vërtet, absolut. Ne s'kemi lënë gjë pa verifikuar. Vetëm fjallë në njerëzë. Edhe çdo ditë, kërkojmë çdo ditë, nga gjitha anët. Sepse, dua të rëgojmë e sinqertë dhe transparente me ju, unë e di që ju e kërkoni që unë të nxjerrë shpesher pasaportën e vllaj, sepse qoftë një telefonat anonim mund të vi, mund të zbuloj gjithë këtë histori, këtë mister që ju e vuani për 12 vite. Por edhe tek emisioni Pa Gjurm nuk ka pasur shumë telefonata për historinë e Arjan Bulkut. Telefonata që vinë për çdo histori, njerëz që mund të telefonojnë, gatrojnë imazhin, kemi parë këtu e kemi parë atje, gjëra që janë verifikuar dhe nga ana jon po s'bëhet fjalë për Arjan Bulkun. Dhe ku na ndodh kështu, dyshimet janë më të mëdha. Një njerëz sa do të fshihet, sa do të ruhet, do zbulohet ku është. Zbulohet patjetër. Do shta ka ikur ajo kohë që themi mbahen peng dhe bëhen. Sot është teknologjia, njerëzit kanë mundësira nga më të ndryshme të lidhen me familjarët. Dhe në burgun më të lartë, në ekstrem të jenë. Këto gjëra i ju më fare dyshimet s'kemi më tani nga këto dyshim, është normale, në fillim dyshonim. Se mos nga më të ndryshmet, po absolutisht tani u shua dyshimi. Po të përgjithshëm besoj jeni drejtuar për të verifikuar trupat e pa identifikuar. Pas vitit 2009. Në morgë? Në morgë. Sa herë kishte një gjare që ndodhe? Pas 2009, asë gjithë një, po? Gjithë mund. Sa herë dilin, unë i kam verifikuar vetë. Kam shkuar personalisht. Sidomos për trupa që janë gjedur. Në zonë në atë zonë, unë kam shku i kam verifikuar vetë. Të gjitha. Pra nga morgu ke marrë një përgjigje negative? Ska, nuk. Kjo është edhe më si të që në ashto më shumë frikën, sa i nuk është më. Në urojmë që ajtë jetë, të jetë që ndoshe mirë, por... Shpresojmë se shpresa vdese fundit. Për sa ko ne nuk kemi një kufom, ose një normal që do shpresojmë. Unë besim dhe zëdije do bëjtë pa mundrë, në ma them si që rishë që ta nëzjerë. Unë përdojmë një radhë dhe duat të regojmë si... transparente por edhe për ju dhe për publikun. U ndjek një radhë të të humburve që dua t'i nxjerr të gjithë në mënyrë të barabartë për ato kohë televizive që mua m'ka dhënë Report TV. Unë uroj që ky transmetim i sotëm na ketë shërbyer, ndoshta dikush që e di këtë sekret, sepse nuk e përpiu dhe u dikush e di çfarë ndodhi. Në këtë rast do të thotë diçka tjetër. Po,
edhe është momenti do të pyesi, aty do dilja dhe shumë mirë mund të ma thoni tani, po? Ne si familie vendosim një shpërblim rreth 5.000 euro për çdo informacion të saktë që do na çojë tek qoftë edhe tek kufoma e Arianit. Çfarë do lloj informacioni vetëm vetëm të jetë saktë, të vërteta dhe ju thotë të vërteta. Ju vini në dispozicion 5.000 euro, se është e rëndësishme ta theksojmë që kush do t'japi informacion të sakt pikërisht për Arian Bulkun, që regjia më ndihmon më njëherë me fotot e reja që kanë sjell familjarët. 51-vjeçari Arian Bulku dashumish që humbi kontaktet me familjen pikërisht në 27 dhjetor rreth orës 18:30, aty i është fikur celulari dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Kanë kaluar 12 vite nga humbja e Arian Bulkut dhe makina e tij personale u gjet 2 javë pas zhdukjes në zonën e Freskut. Familjarët dyshojnë më të keqen e mundshme, ndoshta i vllai i tyre mund të jetë vrarë, por nuk dihet e vërteta. Familja Bulku sot në këtë transmetim vendos në dispozicion 5.000 euro kush jep informacionin e sakt, qoftë anonim me gazetarët. Ne nuk duam ta dim kush është personi që jep informacion. I jepet ky informacion do gjetet rruga pas kuintave se si ne do ta lidhim me familjarët, me ju që ju të flisni, por e rëndësishme është që ju të mësoni këtë të vërtetë. E urej me zemër që dikush të marrë atë guxim. Inshallah, Odeta, kjo është pesa jonë në fund. Të një vllaj, të një motre që u mungon vllaj 12 vite. Shumë. Të bëhet i fort dikush dhe ta tregoj të vërtetën çfarë ndodhi. Ne ju falenderojmë shumë edhe juve për sensibilizimin që i bëni problemit ton. Edhe shpresojmë që të marrim informat. Shpresojmë shumë. Nga ju. Euroj, euroj. Besim, me ty do ta mbyll zgjidhjen. Ndoshta e nisa me besimin, por i ti ajo që mund t'i bësh thirrje njerëzve për këto 5.000 euro që vuren në dispozicion. Po, i lutem me shpirt, nëse kanë shpirt kushdo që di që kasa do pak informacion. Na japi një ber. Qoftë edhe anonim, nuk po i kërkojmë, nuk hym në detaje fare, absolutisht. Duam ta dim vetëm çka ka ndodhur, vetëm ku është trupi, ndoshta një shenjë të Arianit. Babi ka ikë me dhimbjen e Arianit. Nga kjo jetë, lutem shumë nëse dikush di diçka me shpirt. I lutem ta thonë të japin një informacion. E uroj me zemër që dikush të marrë kurajën, guximin dhe të telefonoj pikërisht në numrat tanë që ndodhen poshtë ekranit dashumish, një numër celular dhe një numër fiks ku ju mund të kontaktoni për Arian Bulkun nëse dini të vërtetën çfarë ndodhi me fatin e tij pikërisht në 27 dhjetor të vitit 2009 këtu në Tiranë, në kryeqytet të Zhdukur, këtu jetonte dhe banonte Arian Bulku dhe makina e tij u gjet në zonën e Freskut diku rreth 15 ditë pas humbjes së tij. Zydi dhe Besimi, falenderoj që u pata këtë mesditë në studion e emisionit Pa Gjurm. Në mbetemi në kontakt, çdo telefonat që do mbërri, pa tjetër që do t'ua kalojmë, shpresojmë të gjithë. Policia e shtetit që na e ktheu atë përgjigje, që është Zhdukur është larguar me dëshirën e vetë. Se di tani, se ku është bazuar. Nuk e di. Ju falenderoj, do mbetemi në kontakt. Faleminderit dhe ju. Dhe kështu dashumish kemi ardhur në fund edhe për këtë mesditë, por të ritakuar sërish bashkë nesër, mos haroni, live ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.